gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrina. Parimisht, logaritja volumeve në mbushje dhe volumeve në gërmim është në ngjashme me logaritjen e volumeve në mbushje dhe në gërmim tek trupi e rrugës. Për logaritjen e volumeve në mbushje dhe në gërmim në punimet rrugore, ne logarisim me një pikat karakteristike gjatë boshit të rrugët ku ndërtonin profilet trotore të rrugës. Dhe në varësi të seksionit trotor të rrugës, në varësi të terrenit, dite një profil trotor i rrugës që kishte zonën në gërmim, zonën në mbushje ose zona dhe në gërmim dhe në mbushje. Parimisht ndërtoheshin profilet trotore në pikat karakteristike të rrugës. Dhe volumi i logaritës gërmimeve ishte si përfaqje në gërmim mesatare ndërmjet dy profileve ngjitur, shumë zgjuar për lartësinë ndërmjet dy profileve. Atëherë, edhe këtu, për të logaritur volumet në mbushje dhe volumet në gërmim, duhet t'i referohemi dy profileve ngjitur. Atëherë, ky profili këtu ka si përfaqje në mbushje i plus nishi, kjo është piketa i plus ni, nëse këtu është piketa i. Si përfaqje në gërmim, i profili i plus ni. Profili i do ketë si përfaqje në mbushje i dhe si përfaqje në gërmim i. Largësia ndërmjet këtyre dy profileve është e barabartë me largësinë ndërmjet piketave, kur këto kanë formojnë këndin 90 gradë me drejtimin e profilit kryesor AB. Kur janë të tjerta, largësia do ishte duke hequr pingule. Atëherë, këto kanë një largësi L, I, I plus I. Atëherë, volumet në mbushje është e barabartë me sipërfaqjen mesatare në mbushje të dy profileve, S, N, profili I plus sipërfaqjen në mbushje e profili I plus I, pestuar për 2, shumë zuar për gjatësi L, volumi në gërmim dhe jeti barabar në si përfaqje në gërmim x dhe si përfaqje në gërmim në gërmim të i plus i testuar për 2 shumë zuar për gjatësin lartësin në mjetë 2 profileve. Profile, logaritë, volumet në gërmim dhe volumet në mbushje. Logaritë, volumi total
në gërmim, si shumë e volumeve në gërmim në mjetë çdo dy profileve, dhe volumi në mbushje, me shumë e volumeve në mbushje. Për çdo dy profile, zonë në dy profileve. Teoritisht, teoretisht duhet që volumet totale në gërmim do të jenë të barabarta me volumet totale në mbushje në mënyrë që të kemi balancim të volumeve në gërmim dhe volumeve të mbushje brenda dhe terrenit që do të qeshohet. Në rast të kundër, ose duhet të marrin ose të largojnë dherat të grëmuar, nëse kemi më shumë grëmime, do të largojmë dherat të grëmuar në një zonë jashtë sheshit lërtimit. Nëse duam më shumë volume në mbushje, do të sjellim dhe që të shmangim transportin, ne synojmë që volume në grëmim jetë të barabarta me volume në mbushje. Mund të ndodhë, ose shumicën e rase më nuk ndodhë, atëherë duhet korrigjuar kuota e projektit. Kuota e projektit të zgjedhur, që ishte me kuotën mesatare korrigjuara, me kuotën e projektit plus volumi i grëmimit minus volumi në mbushje të vishin e sipërfaqe zonës sheshuar. Kjo është formula e korrigjimit të kuotës projekti. Atëherë, nga kjo, në qoftë volumet në grëmim minus volumet në mbushje, është një vlerë e vogël, pjesuar me dy sëm, është një vlerë shumë e vogël. Atëherë, në qoftë kuotën e projektit, ne do të përcaktojmë në nivelin në centimetra, supozojmë 100 metrë, 53 cm, kjo është niveli i kuotës projektit, në gjokë se këtë korrigjim, kjo është pikërisht korrigjim i kuotës projektit, është 0.4 cm, dhe thotë që kuota projektit korrigjuar dhe ishtë 100.534 metrë. Po është e pa mundur që me makineri të bëjt fjallë për sheshime të rendit milimetra. Kështu që në këtë aspekt, kjo këtu është e pa mundur. Kjo diferen e volumeve në gërmim minus volumeve në mbuqe është e pa mundur. Nivellimi me vlatë të pjerë. Analogji me nivellimi, me sheshimi, me plan të pjerët, si pas metodës me koordinata, ku fillimisht përstaktuar kuota e projektit, e cila do t'i lidhej një pik e caktuar, pika i. Kjo pik në sistemin kvadratik do kishte kuot projekti H0. Pasaj, në bazë të kësaj pike u jepe koordinatët, kotat e projektit të shdo pike të rjedit kvadratik. Pas zëdhënjes së kotave të projektit të shdo pike të rjedit kvadratik, kaloj në logaritit e kotave të punimeve dhe me rap në volumen e punimeve. Në metodën e sheshimit me profile, pjerësia zgjidhet pingut me drejtimin kryesor. Ose,